I tom. Dhe andaj unë besoj që jo vetëm Zoti Krasniqi, me gjithë drejtën e daljes së Zotit Krasniqi nga vetëvendosja, vetëvendosja në këtë demokracinë tu nuk është partia vetme, mirë ke bo që ke ardhë, po kalzëna, atu ka shpagu ma shumë ndërtimi pullazeve New York, a tenderat e fitum në Kosovë. Ja, unë nuk kam... Në shpinë të guzimit. Po, unë nuk kam, unë jam shumë transparent. Jo shumë tepër. A e ki pas për ime? Po, tepër transparent. Unë kur vetë vendosja, ka dashtë me bo një farë analize për privatizimet. Në grupë parlamentarë, në konë të thërmat vetë, të shiltarë, e kom thënë, kë investigim, kjo hetësi, do të më fillu me mu. Unë kom bo një privatizim, me një partner, John Balaj, edhe du me ardhë mas pari me më qyqa kom bonë. Me cilin Gjombale? Ja, Gjombale që premton të... Jo, jo, tjetër, jo, sa të li Gjombale, jo, jo, tjetër, tjetër Gjombale. A jeton a i një e vina me jik dikuna, o gjolla, geni? Nuk e di, nuk e di. Cila se vërtita pra, Gjombale... Asë florin se ka fa. Jo, se kom fa, kërës, di. Sa të li Gjombale është një punëtor, e ndo vlazen, i thojnë djemë të kadrija vdylit njoftën për punëtor, për njerës të nërshëm. Ata kanë sumi ple fabrikin e autopjesë e kom ble. Kom shumë qef, dikush me bo një hetem. Më harë mi po, kej që akum bo, që akum shqit, që akum ble, që akum bo. Si më bo edhe me dalë publike, me dalë një gazit, kush dënë mi po, ama së 10 vjetëve, një që dënë mi po. Unë nuk bëjë kur gjëmë shëftë. Po du me të thonë një gjatë tjetër që unë kom bo. Unë i kom rindërtu, 3 hidrocentrale, 3. Nuk i kom ble, i kom marë me leasing për 20 vjetë. Po ju delë leasing këta, të dove 20 vjetë. A dinë se kom mujtë mi marë për 50 vjetë? A dinë se kom mujtë me pak lekë, mi adhonë dikuj nërdorë mi blejë? Unë i kom marë me leasing, me rendë, me qërenë, 20 vjetë. Hadë t'i kalëzaj letrat. Ju delë, njëllën si delë edhe 4 vjetë, dy tjera edhe 7 vjetë. Kalën, jesin Kosovës, i kom rindërtu. Pse unë e besoj se asetet komtare, ujtë, nuk privatizohet, ajri nuk privatizohet, natyra nuk privatizohet, ajo japet me qëra. Logaritet sa kushton, unë du me fitu, po nuk du me përfitu. Që ato i do centrale, që ajo mimoza, me do tjerë, ja u kanë falë vlazive tërqë. Ja u kanë falë. A kupton, ja u kanë falë. Unë e sot, për i do centrale që i kom... Ju e fosh trej sa u kanë bonë. Po, unë për i do centrale që i kom ndërtu, pagu i qëra... Ato rindërtime që i keni bo, raportet të regojnë që shtrati lumit edhe fauna në ato shtratet e vjetra të vendit ku vini dhe ju, nuk është në gjenjen ma të mirë. Jo, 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 gabim je. I keni publike të raportume, jo vetëm në një vefaqe, po plëtë sotit. Jo, jo, gabim je, gabim je. Ato masalaj kanë dëtu të kusht tjetër. Të lutëm. Qoshë që gabim? Shkëgjurë, gabim, kretë gabim. One i kom rinder tuhu i dëzajt e egzistuse, që në konë me akumulim, në kanë dëtu lumin. Ka marri që të kanë shu që të. Nuk e ka marrë këtë lumin. Hadë këqyre një ditë, hadë, e lëpëm fali, të lutëm. Me raport në ndikimin në mjedis, apo pa raport në ndikimin në mjedis? Tjera të janë, unë i kom përgatit raportet në ndikimin në mjedis. Kanë kalu, tana, se unë i kom bo me letra, unë i kom marrë ekspert matë mirë, nuk kom bo dëmë, për ata unë që dhe që 13 djesë ndërtojë i do të zdrale, së mjerë në matë punë. A ja, nuk dyshoj që me letra e një gabim. Jo, jo, po me letra në kuptimin... Kjo ka qenë mjeshtria e ka hmoqme establishmentit vjetë. Jo, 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 në kuptimin e mirë tjarës, unë i kom botë para logaritë, qka meret, qka nuk meret, këtë botë a ndërtojë i do të zdrale. Plani jam, o konë me ndërtu pompa, pompa, sistemi me pompa që shka Austria, Zvicra, e mberojt, kur kirrim shumë natën e qanujt njallë. Ditën, kur duhet e në shanë poshtë, e kanë sistemi në rezervuarve, unë kom dashtë një ndërtu në Kosovë, që ajo është e mirë për Kosovën. Nuk kom e mirë me marë krejtë lumen, mishtin, gëpë e me qëtë dikon. Në të krye fjallë që pare të gashi, me dhe një ndërhyrje. E të shkuma në lëfën falë. Zoti Krasniqi. Se gabim, krejtë gabim je. Unë e s'kom prish asë një lumë. Do i kërkosh falje? Kur kuj, hade... Nuk thashe e ka bo, e veta. Unë e vete, hade një ditë, kadar kadar. Ta spikoj, shkoj e mi këqyjim, qëta ojo këmash dhe këmë shushtu.